humbja me qekin dhem, por në komtarën e shqiptare të futbolit duan të harrojnë sa më parë. Skuadra unis në mëngjesin në sështu në zdrejt bilisit, ku më 14 e torë do të përbalet me vendasit e Gjorgjis. Në seansën e pasdites nga rkesa do tjetë e pakët për futbolistët, të cilët u aktivizuan titular në ndeshjën dhe i qekve, dërkoj që pjesa tjetër do të punojnë me më shumë intensitet. Gjendja lutarve është e mirë dhe asë një prejtyre nuk ka shqetsime fizike. Silvino dhe stavit teknik tani do të punon me strategjin e re për sfidën e vështin dhe ekipit të vili se Objektivi është Fitoria për të harrua rezultati negativ. Në dy takimet e fundit e ligës e kombeve, ku që zindi e mposhtur, një tjetër hap do të akomplikoj situate në grupin B1 për ekipin e Silvinjus. Ndeshja në mbrëmjën e së hënës do të transmitojt ekskluzifisht në televizionin klan.